drejtuesit e rëndësishëm më ka dërguar dhe zoti Plumbi mua që është i pafajshmur. Dhe s'ke ç'i bën këtë shumë. Se pafajshmur. Po po. Plumbi. Te ajo pjesa ty. Plumbi më shkruan dikush tani që punon me mua. Është kampë të mirë, po e dim na atë. Edhe është njëri më shumë ose atë. Nuk ke ky njëri tjetër tani. Por ky nuk e mbron dot funksion, por bën përpjekje shumë të çuditshme. Dhe një sekond. Po kalove edhe ti në përfundim me qesharake pastaj. Po mirë, po për çfarë Sulmonti atë mua? Unë e di pse Sulmoj. Po pse Sulmon? Sepse ti mua më bën bashkë me. Se nuk u solle ti me mua, si ta thot ai ke mesazhe ty, po më Sulmon mua. Edhe më kërkon mua llogari për çfarë ndodh në gjithë majorancën. Sepse e pastaj s'dashkë që unë do të përgjigjem. Po pse çam ditë mua të paaftë të përgjigjem ty asi, apo më vutu përpara mua atë. Se jo, jo, jo. Të dilni më shpesh se unë në studio. Jo, jo, jo. Jeni më taf se unë. Shiva, tani ne, e di pse kufizohemi ne. Se dhe nuk të themi do tyre. Ti as vjedhje, as vjedhje. Po më lejove një sekund se duhet t'ja shpjegoj zotin Xhej këtë. As vjedhje, as ti, as sytat, dikur, dje, nuk keni vjedhje gjera. Po nuk po flasim për këtë pjesë, ne po flasim këtu. Aty po nuk vove. Po ato janë komisione, kjo është pjesë e rëndësishme. Ky është stil. Por apo atëre, atëre thërrisi ata që dyshon se më ke thirrur mua për këtë punë. Në qoftë se kishe këtë qëllim. Qoftë ishte ky qëllimi, që mua të më thoshë shikoj se ti burri mirë, po ke sa shok të këqij, ma ke shë ma shok të këqij më. Të pa korruptuarit janë më të preferuar për të mbrojtur. Tash zoti Xhej se kam edhe ta shpjegoj. Do të bëj një ndërhyrje para se të bëj diçka. Jo deri këtu, shikoj. Ne kemi një shqetësim politik. Kemi shqetësim që themi, një majorancë që ka numrat mund të bëjë atë që është tirania e majorancës, nuk lejon hapësirë, e gjen gjithmonë justifikimin rregulli kaq. Ne ni kaq në aq. Kurse ne dimë që të funksionojë këtu duhet që pakicat të ketë sa të drejta që nuk i varë, nuk ja jep me shumicë, nuk ja jep shumica. Ne këtë po themi. Dhe kjo e drejtë nuk ekziston pra. Kjo është çështja. A mund të flasim për këtë gjë? Po më flas. Nuk e ka këtë drejtë. Pra çdo e drejtë, prit, çdo e drejtë. Mendon ju që nuk e ka? Ja një sekond pra. Komisioni hetimor është ai çdo. Ja ta them me fjalë thjeshta. Një drejtë është e drejtë kur nuk kalon nga vota e shumicës, jo kur e jepni juve. Pra ta gjykoni juve. Kjo s'është më e drejtë po gjykove ti, sepse ti gjithmonë do të gjykosh gabim. Ka mundësi të shpjegoj, ja shpjegoj zoti Xhej këtë gjë. Ka shkelur subjektin, edhe ju, edhe ju. Po ma kishit lënë ja shpjegoje zoti Xhej, do t'ja u kisha kursyer këtë shqetësim që sapo shpreh. Ne këtë po themi. Pikërisht sepse mënyra se si ngrihen komisionet hetimore sot në parlamentin e Shqipërisë është e vjetruar, ë? Dhe kemi 6 vendime të gjykatës kushtetuese, të cilat kanë dhënë orientime se si duhet të bëhet kjo punë. Seanca, që është institucioni më i lartë kohën në Shqipërisë, ka ngarkuar një grup të përbashkët nga majoranca dhe nga opozita, që ta rishikoj këtë ligj të ngritjes komisioneve hetimore, ta sjelli në kuadrin. Dhe në rast se aty, dhe në rast se aty do të bie dakord që automatikisht zotri, automatikisht. Bëj kërkesën, sill emrat. Po rishikoj. Hajde ta bëjmë. Bëj kërkesën, sill emrat dhe caktojnë ata shtatë lulbash. Siç është sot rregulloria e kuvendit. Keni ju ndorti arbitrave që janë. Zotë Gosht. Vendimeve që ka bërë gjykata kushtetuese. Jemi duke vepruar. Tashti ka rreth 6 muaj që është marrë ky vendim nga seanca. Pse nuk vjen opozita që ne ta bëjmë të ndryshim? Opa. Sepse këtu dalim ke tjetra, kush do vi? Prind si një shemri që do vi, a do vi ky apo do vi ai? Po ju vetëm një emër pranoni. Konsensus. Unë ka duhet sjellin për të bashkë. Ai vetëm një emër pranoni. Ore këta vetëm një emër pranojnë. Ore ky thot tani që është e vjetruar. Dhe këta juve me që jeni modern dhe shikoni. Po tash modern jemi ne, këtë s'na i mohon dot. Mund na thua shumë gjëra të tjera, por këtë s'na i mohon dot. Me që shikoni këtë metodë. Modernitet është nuk duhet. Se përdoni këtë tenxhere të vjetër të vjetruar ju. Atëre, jo më mund ta moderosh ti. Po s'më lejon ti ta moderosh. Jo, më jo, ti me votën tënde përdore tenxhere. Po s'më lejon rregulloria më tjetër. Tenxhe, po s'më lejon rregulloria. Dore. Të lutem. Po s'më lejon rregulloria. E ke të pakallajsur. Po ta kallajsur rregulloria tash ç'do të them? Ti thua shkelin meqense ne qetësohemi. Meqense ne ju do të thënë analistët apo shumica e njerëzve qetësohen dhe ju duket sikur demokracia funksionon në këtë vend, duke shkelur ne rregulloren e kuvendit, okay, mbas edhe e bëjmë. Të vjetër pra. Zoti do t'i kujtoj zotit Arben një gjë që ky ndoshta nuk e di se babai i tij e di nga që ka qenë afër fare afër partisë dhe i rëndësishëm në ato vite. S'ka qenë fare afër partisë, ka qenë partia në ato vite. Ka qenë afër. Afër ka qenë partia. Pjesa më e ai ishte aty. Një nga pjesët më të rëndësishme, tre pjesë më të rëndësishme të partisë. Kështu po. Tani shikoj ç'ndodhi. Un kam qenë ato kohë se i kam parë të gjitha zoti Plumbi. I ka qenë kundra shumë atë. Dhe tani. Ishte ekstrem, ishte ekstremi tjetër. Po dëgjoj pra, Sali Berisha i mori të gjitha, po këtë po tregoj. Nuk la gjipa marr. E. Bile, jo si që keni ndërtuar ju Lulbashën, po ndërtoj dhe një kryetar
se nga umor nga Rogozhina një njeri, i dhe zhe unë i kravat kineze, që i kështë sjell nga Kina, nga një rrugë në Kinë, se ishin në vetë lira, se dhe s'kishim shumë atere, e bëm... I bëm gjeti pa kravat. Bëm intervist kryetari partijës. S'kishe korupcion atere? Po prit pra, kryetari... Në i lek nuk e merë... S'kishe s'fjepe, pa nuk tjepe i. Nuk tjepe, i mbatë gjitha për vete. I mbatë gjitha për vete. Telefona 300 dolar i mbanim në makinë, se thosht janë të korruptuar. Po të them për të parë nore, jo të dytën pas 2005. Pas 2005 ishë kënë këtjetër. Tani, i mori gjitha doktori. Të të spjegojon të. Dhe herë dhe një moment dhe ne, filloj të vuën të shumë. Kur u bëm majku, shumëll, se kaloj shumë drama. Tha, ua, për tani shti themi këti. Dhe qërë bëmë, u bëj të shmendur. E qojnë dhe të shmendur. Tani, të njëtën gjë ka bërë, i ka marrë të gjitha, këj që keni ju, nuk ka lënë gjë pa marrë. Luli Bashën e merë kushdo, e kupton, me fëtonë të kesh 5 vota më shumë, dhe merë Luli Bashën aty, ata gjasht i ka aji, por aji ra shumë kej, se do bjerë, nuk bjerë piramida, po ndodhë një gjithë tjetër, në këtë loj sistemi, kur ti e bën karikaturë dhe talesh, ndodhë një gjithë tjetër, ndodhë një gjithë tjetër, dhe bini, pa e kuptuar fare, Shura Saliu, dhe më kujtojt mua, kur unë bëllë në ty të prezidenca, me 20 veta, një gjendje shumë e keqe. Dhe Sali Shehu që kishte dy tanke, që i vërtiste në kendër të pazarit, të rrugës. Mund të shkoni dhe ju këtu, sileni Olaf Strausin, që e ka ky, sileni këtë të Vanderlejden, që e ka, sili të gjithë ta, po mund të hani në një mënyrë shumë të keqe. Dhe ti i pari që do që ditë është jeti, se ti e di që është ndryshe, ore. Zotë i Rakipi. Ky është shumë keqë, është më keqë nga doktori. Mirë falet. Se unë e mbëjmë në doktori. Falet derit për këtë... Tue. Jo, të tregova të... Ignorantin që më dhe, po... Unë nuk e disë të që ando. Jo, jo. Po ti s'ke tjena në këto. Sa po e filluam këte... Serveti i Dimir këto pyte. Kure filluam këte emision, pam një ndeshe futbolit. Pa e pam. Ata të ato dy ekipet luftonin kush do bëm të golin e kush do fitote. Pa, pa. Po ata e kam portierin që nuk shikon mirë, më burë, dhe që mos i bëni gole aktive, më burë. Këtu gjithë gole ati bënë rama. Ne thuaj, repondrojni portierin, më burë, veni portier tjetër. Êshtë problemi arbitrit, jo i portierin. Po pëse kush është arbitrin? Kure kemi arbitrin, edhe arbitrin. Luftoj për të bërë gole, që thua që ke arbitrin. Keni arbitrin, ju me shumit zvotës dhe ndosti e ka bërë mirë subjektin, apëse ka bërë mirë. E ka Aji që më tha mua, aji që më tha bushat, aji që më tha mua do vi plumbi, një shtri matë. Nuk nga del nga fusha, kuj nuk nga del nga fusha kuj portjeri, kuj tash i ka bërë për vetën dhe mbrojtësit, tash i ka mundësi juve, a bëoni tolerantë për mos ju bëni gole a këtyre. Jo, nuk pëthem të gjënë. A këtë panë e ndeshe këshutis? Jo, nuk kam parë një herë këshurë. Nuk pëthem të qëka tjetër. Se, po këtë jeni duke kërkuar. Ju do bëni gole a këtë jeni duke kërkuar. Ju po bëni gole a këtë. Ju vi keqë për opozitët, se shiko si është ka të andisur ajo të ashtë. Po, pa shkelin në këllisë të vjenë Gjistoj për opozitët dhe për majorancën, dhe të mos e përdorësh atë votë që të ka dhe njerëzit, për lojrat të vogla politike dhe për pushtete personale, si që nduke e përdori një ditë saktuar brënda Partisë Demokratike sot, apo opozitës në përgjithsi. Jo është ajo që duhet të shqetsoj juve në rafë parë, jo të shqetsoj ajo që bëjmë ne. Në fundit, kjo majorancë, me atë që bënë, ka rritje ekonomike të këti vëndi, përpikje të përmirësoj jetën, dhe ka një transformim shumë të matë të gjithave. Qëtë është, do të dalë të të themë se si uriturizme. Pse uriturizme? Se s'kemi demokraci. Nuk është uriturizme, gjithë se si kështë. Se s'kemi demokraci. Në ekonomike, turizmi nga njeru ka qënë. Në arritëm numre a njerëzve, po në ekonomi zero. Po këta njerëzit për qajerë dhe se këtë vëndës është demokraci. Apo se rama është bërë... Jo, jo, se vende në Afrikë, më vende në Afrikë, më vende ku s'ka demokraci më. Po thot njëri mos i bëni gollë kundështarit kërë lë portën bosh. Po të thash për arbitri, arbitri është aji jërë 4 vjetë që të votonë, aji është arbitri. Dhe kjo arbitri, jo pra jo, se po t'ja lësh 4 vjetë ndorë një shumice e cila vendosë në shumicë bën kërdinë, që është e tjilë? Në që se ka një shqesit madhë, po marë prap një shumë konkretë, në që se ka shqesit madhë për inceneratorët, ne jemi të habitur, kemi bërë me 10 emisione dhe ne akoma nuk e kuptojmë sot. Si ka mundësi 24 vendime qeveriet dhe institucionëve shëtërorët me në për 24 orë? Dhe këtu prit, duhet një komision parlamentar që mund të bëjë vetëm opozitë. Duhet i dini se si funksionojnë vendimet e qeverisë. Mund të mbaroj, në këtë ras duhet një komision parlamentar që vetëm opozita mund të bëjë, që të shkoj këtë administratë, e lëmë që të bëjë prokuroria. Dhe ne nuk duhet kemi kur të përgjigje, pse?
mbasi jeton, nuk e lejon më të ndodhë kjo gjë nga administrata. Për të mos them që zbulojnë gjëra të tjera. Tani kjo ka të bëjë me llogaritjen, ka të bëjë me shtetin e së drejtës. Përsëri e ke kapur gabim çfarë është me rolin kontrollues ku vjen. E ke kapur gabim çfarë është komisioni hetimor parlamentar. Komisioni hetimor parlamentar i sugjeron parlamentit që të bëjë ndryshime në legjislacion. Dhe konkluzionin, dhe përfundime. Po administrata sugjeron parlamentit ndryshime në legjislacion. Këtë bën komisioni hetimor. Dekor, dekor. Kam thënë që ishte. Nuk imponohet komisioni hetimor, organi tjetër bëjë ndryshim procedurës se kshu themon. Më ishim shumë elegant në replikat tona, vetë në letë që ka pësirë. Ja më pushova. Nuk e kuptoj. Po mos më ngacmoni, kështu se... E, kështë shumë ngacmoni. Me elegant më ngacmoni, më ngacmoni. Ani... Për që të bëjmë një të të të... Ata kanë si njëri që nuk... Për i vetë njëri që nuk vjetë atë. Për të kanë smoni. Por... Këta kanë si edhe vetë njëri që nuk vjetë. Tani, unë them të gjë, nuk e kuptoj. Kjo është një... Në kulmin e gjitha pushteteve, për meritën e juaj, për meritën e opozitës, për... Po më the cili është kulmi gjitha pushteteve, do të këta kuptojmë. Këta kuptojmë. Cili është kulmi gjitha pushteteve? Një sekundë. Po cili është kulmi, ma thua? Epa, mandati të retë. Një. Edhe? Një sekundë. Ta them. Edhe, që atë nërëshonë? Po, më ndëprit, se më ndëprit pëndimin, se... Kulmi gjitha pushteteve do të të komandosh legislativin. Po tani unë po hy shumë gjatë se si u zbarit gjukata e lartë, si u zbaritur gjukata e lartë, si u zbaritur ndryrimet në gjukatë, qoftë e gjukata kushtetuese, gjitha me zbarë janë bërë, ti e di shumë mirë. Po nuk po hy asaj. Nuk mungon informacioni që ta dish që nuk është kështu. Mungon ty informacionet se ti e fshej informacionet, por nuk duhet të bëjë këtë debat, duhet dalë diku tjetër. Them, keni më shumë pushtet civil pas të njërë tjetër. Dhe nuk e kuptoj përse duhet provokohet ajo opozitarizëm i cfilitur që është aty, të lijet në pamundësi për një protagonizëm publik për të ngritur dhe komisionë. Në se kuptoj. Sepse teoria ambivendosjes, teoria objektit, gjitha këto janë fjalë të qëndisura, të cilat me një urdhë tjetër shqepen të qëndisët sa fjalë tja. Unë nuk e kuptoj se nga buron kjo, se nuk kanë, nuk keni nervat i digjoni, nuk keni nervat të bashkëtoni me opozitarizmin. Se na ke parë që duke mi dukur të lodhur gjikundi? Jo, jo, ne bëjmë gola çdo 3 minuta në lojë të thua që jemi i lodhur. Por ti ato gola ti u quni gola. Sa pyetje retorike ti thua dush? Se gola vetëm gola s'bën. Unë po bëj 3 misionin ta shpjegoj. Më duket e palogjikshme. Nuk është shoh se shtoni ju. Ku ke kaq shumë pushtet, ku e ke në gjunjë opozitën, vazhdo të biesh në grup sepse arbitri nuk shaf. Duket që po bëni një gjë që është e pakuptimia të... Ju thoni që është...